E bujshme, bashkimi Europian nje protestën e Berishës në 6 dhjetor dhe lëshon thirrjen e fortë. Bashkimi Europian e konsideron protestën e thirrur nga opozita në 6 dhjetor si një ushtrim I lirive të lishme të qytetarve, që duhet të respektohet nga autoritetet pavarësisht se në të njëjtën ditë zhvillohet në Tiranë samiti I Bashkimit Europian Ballkani Perëndimor. Delegacioni Bashkimit Europian në Tiranë thanë se autoritetet shqiptare të marrin masa sigurie për samitin, duke respektuar njëkohësisht dhe protestën e opozitës. Kjo është hera e parë që samiti BE-s Ballkani Perëndimor mbahet në rajon, duke I dërguar një mesazh të fortë Shqipërisë dhe gjithë Ballkanit Perëndimor për rëndësinë e tyre geostrategjike për BE-n. Ne kemi besim se si mikpritës autoritetet publike shqiptare do të sigurojnë zhvillimin e sigurt dhe të rregullt të samitit, duke respektuar ushtrimin e ligjshëm të lirive nga qytetarët. Than ata. Partia Socialiste ka akuzuar opozitën se me këtë protest po cënon interesat e vendit dhe sigurinë e samitit mes Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor.